Përshëndetje të nderuar teleshikues, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, kundër të tjera do të ndiqni. Albin Kurti bën hapin e parë për heqjen e taksës ndaj Serbisë. Kryeministri i Kosovës njoftoi në mbrëmje heqjen e pjesëme të taksës mbi lëndën e parë. Tashmë ai tha se pret hapin e Serbisë për heqjen e saj të plotë, kurse ndërkombëtarëve u kërkon të heqin vizat për Kosovën. Kryeministri Edi Rama njoftoi sot se shtëpia e pushimit në Durrës do të shërbejë si karantinë në rast se Shqipëria do të përballet me koronavirusin. Ndërkohë që ministri Armana Serliu tregon skenaret që kanë parashikuar ekspertët. Autoritetet i kërkojnë të gjithë atyre që kthehen nga zonat e prekura që të vetë izolohen për një periudhë dyjavore. Greqia konfirmon 3 raste me koronavirus. Përveç gruas 38 vjeçare që kishte mbërritur nga Italia, i prekur është dhe djali i saj, si dhe një rast i tretë në Athinë. Ndërkohë në Itali viktimat shkuan në 17 rastet për hapjen në Europë, ndërsa Arabia Saudite anulloi pelegrinazhin në Mekë. Apeli vettingut shkarkoi sot një antar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Besnik Kocani ishte konfirmuar në detyrë nëntorin e kaluar, por sipas komisionerit publik, vendimi i komisionit të pavarur të kualifikimit ishte kontradiktor dhe jo bindës. Tashmë KLP ka mbetur me 10 antarë. Kristian Panucci dhe Federata Shqiptare e Futbollit do të përballen në arbitrazhin sportiv të Lozanës. Ish trajneri kombëtaris kërkon që të paguhet 57.000 euro për bonuset e fitoreve dhe barazimeve në kohën që ekipin e drejtoi Edi Reja. Albin Kurti bën hapin e parë për heqjen e taksës ndaj Serbisë. Pak më parë kryeministri i Kosovës njoftoi heqjen e pjesëme të taksës mbi lëndën e parë. Tashmë ai tha se pret hapin e Serbisë për heqjen e saj të plotë, kurse ndërkombëtarëve u kërkon të heqin vizat për Kosovën. Do të lidhemi tani me gazetarin ton Alberta Ashani. Përshëndetje Alberta, çfarë kupton kjo heqje e pjesëme e taksës? Përshëndetje Monika, me njëherë pas një takimi të cilat i ka zhvilluar ditëve të fundit kryeministri i Kosovës zotri Albin Kurti me përfaqësuesit e bizneseve, sot ka mbajtur një konferencë për media në të cilën ka prezantuar një plan të tij sa i përket taksës dhe reciprocitetit. Fillimisht ka njoftuar se gjatë javës së ardhshme do të mbahet një mbledhje e qeverisë në të cilën do të vendoset që në 15 mars të merret vendimi për heqjen e taksës për lëndën e parë, të cilën bizneset në Kosovë marrin lëndën e parë nga I ka thënë gjatë kësaj periudhe deri nga 15 marsit deri me 1 prill do të pres reflektimin nga ana e Serbisë sa i përket barrierave jo tarifore që ata i vendosin për prodhuesit e Kosovës, si dhe për lobimin që shteti i Serbisë bën për çnjohjen e pavarësisë së Kosovës. Në qoftë se këto dy barriera nuk i eliminon Serbia, atëherë Kurti ka njoftuar se më datë 1 prill do të nisë reciprociteti ndaj shtetit serb, fillimisht tregtare ekonomik e më pastaj edhe politik dhe në arenën ndërkombëtare. Ai ka thënë se më pastaj në qoftë se kjo do të ndodhë, pra në qoftë se brenda 90 ditësh ata i plotësojnë këto kritere të qeverisë, të cilat do të mbikëqyren nga SBA-ja dhe vetë qeveria e Kosovës, atëherë do të mund ta heqin taksën plotësisht. Megjithatë, në qoftë se një gjë e tillë nuk ndodh brenda 90 ditësh, atëherë taksa do të rivendoset sërish më datë 15 qershor. Lidhur me atë, në qoftë se ka një pajtueshmëri me LDK-n si partner të koalicionit, ai ka thënë se këtë plan të tij ka komentuar zëvendës kryeministit nga anët e lidhjes demokratike të Kosovës Abdullah Hoti dhe ka thënë se janë në pajtueshmëri. Megjithatë, lidhur me atë nëse ka përkrajën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët nuk përkrajnë as taksën as reciprocitetin, Kurti është shprehur se unë dëgjoj dhe çmoj kërkesat e faktorëve ndërkombëtar, janë shumë i durueshëm dhe shumë bashkëpunues, por në fund të fundit jam kryeministër i Kosovës dhe jam i thirrur që të mbroj interesat e qytetarëve të Kosovës. Megjithatë, në anën tjetër ka shprehur se pikërisht SBA dhe vetë Kosova, ky si kryeministër me qeverinë e tij do të mbikëqyrë
kryesërin, barierat në qoftë se do të heqë Serbia, po ashtu procesin apo lobimin që e bën Serbia për shënojën e pavarësisë së Kosovës. Ndërkohë, Alberta, kemi mësuar se opozita ka mbledhur firmat për një seancë të jashtëzakonshme të parlamentit kundër heqjes së taksës, apo jo? Po, më saktësisht deputetët Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, të Partisë Demokratike të Kosovës, si dhe të njësmës kanë nënshkruar një peticion për thirrjen e seancës së jashtëzakonshme, të cilin ja ka dërguar sot kryetares së Kuvendit Vjosa Osmani. Ne e kemi siguruar edhe listën e këtyre deputetëve të cilët kanë nënshkruar për thirrjen e seancës jashtëzakonshme, e ndërta janë edhe antar të PDK-s, siç është vetë kryetari i partisë pra Kadri Veseli, shefi grupit parlamentar Bedri Hamza dhe shumë deputet të tjerë, të cilët kanë pasur edhe pozita udhëhecë në mandatin e kaluar, po ashtu dhe nga nisma social-demokratë është Fatmir Limaj, Haxhi Shala, Endrit Shala e Albena Ramaj. Alberta Ashani, të falenderoj për këto zhvillime të fundit politike drejt për drejt nga Prishtina. Ky është Top Channel. Kryeministri Edi Rama njoftoi sot se shtëpia e pushimit në Durrës do të shërbejë si karantinë në rast se Shqipëria do të përballet me koronavirusin, ndërkohë që ministrja Manastirliu tregon skenaret që ka parashikuar ekspertët. Autoritetet i kërkojnë të gjithë atyre që kthehen nga zonat e prekura që të vetë izolohen për një periudhë 2 javore. Është bërë publik tashmë vendi karantinë në rast se koronavirusi do të përhapet në Shqipëri. Ndonse është diskutuar për disa vende. Ajo që tashmë dihet është se shtëpia e pushimit e Ministrisë së Mbrojtjes, e cila ndodhet pas meje, do të shërbesi e tillë për personat që do të vlerësohet se do të duhet të futen në karantinë. Në rastin e parë të vendosjes karantinës, ne kemi përcaktuar disponimin e strukturave akomoduese publike të shtëpisë së pushimit të Ministrisë së Mbrojtjes në zonën e Durrësit, ku me OBSH-n është konstatuar përmbushja e gjitha kushteve dhe garancia për siguri të plot për të gjithë. Ndërkohë, ministrja Manastirliu tha se në skenarët që ekspertët kanë parashikuar, që me konfirmimin e rastit të parë do të vijnë në dispozicion strukturat që fillojnë me spitalin infektiv në QSOT me një kapacitet 80 shtretërish dhe 109 punonjës të shëndetësisë. Ministra thotë se janë përcaktuar bokset, dhomat e izolimit, është investuar në të gjitha linjat e oksigjenit në strukturën e infektivit, për të bërë të mundur transformimin e këtij spitali, nëse do të kalonim në skenarët e tjerë që do të ishin deri në 150 raste të prekura. Ndërkohë, autoritetet thonë se të gjithë ata që kthehen nga Italia në Shqipëri, kryesisht nga zonat ku janë regjistruar persona të prekur nga koronavirusi, duhet të vetë karantinohen dhe nëse në aeroport apo pikat kufitare nga vijnë janë kontrolluar dhe nuk kanë shfaqur asnjë simptom. Koronavirusi ka një periudhë inkubacioni, pra kur nuk shfaq simptoma, 14 deri në 28 ditë. Për të gjithë udhëtarët rekomandohet ata që kanë prezencë të ndonjë shenje klinike, por pa temperaturë, duhet të vetë karantinohen në shtëpi dhe monitorohen nga njësitë vendore të kujdesit shëndetësor me struktura të ngritura që janë epidemiologët dhe triazhimi telefonik që në çdo moment merr informacionin e duhur. Është shumë e rëndësishme që bashkëpunimi me popullatën në këto momente të jetë vendimtar, ashtu siç është protokolli që kanë zbatuar edhe vendet e tjera europiane në drejtim të vetë karantinimit. E njëjta procedurë po ndiqet dhe për ne dhe bëj thirrje që të gjithë udhëtarët dhe popullata shqiptare të respektojnë masat zyrtare të raportuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Por një pjesë e mirë atyre që gazetarja jon Kristi Gongo intervistoi sot në Tiranë thonë se nuk do të vetë izolohen për një periudhë 2 javore. Argumentet që japin janë të ndryshëm, ndërkohë Shqipërinë vijojnë ta vizitojnë italianët edhe këto ditë pasi në veriun e vendit fqinj është dhënë alarmi për koronavirusin. Një grup italianësh kanë mbërritur të mërkurën në Tiranë dhe do të qëndrojnë këtu një javë. Situata e përhapjes së epidemisë i tremb disi, megjithatë tregojnë se ky udhtim ishte i planifikuar më parë. Vim nga Italia, disa nga Abruzzo, disa nga Roma. Zgjodhëm të vim në këtë periudhë sepse po punojmë për një projekt kulturor. Do të prezantojmë punimin e një artisti italian. Jeni të friksuar nga epidemia e koronavirusit?
O zot, po pak, por është kthyer më shumë në një psikoz tani. Ma è stato fatto un controllo al campionato. Na u bë një kontroll në aeroportin e Firences, kur u nisëm dhe një tjetër këtu kur arritëm në aeroportin e Tiranës. Sinqerisht unë nuk kam frikë, më duket një grip i thjesht. Situata është kritike sidomos për personat që vuajnë nga sëmundje të veçanta, por nëse koronavirusin e merr një person i shëndetshëm, është një grip si gjithë të tjerët. Teksa turistët si vendas dhe të huaj lëvizin lirisht në kryeqytet, në Europë njerëzit po marrin vetë masa duke bërë vetë karantinë, në rast se kanë vizituar zonat me koronavirus. Por a do të vetë izolohen shqiptarët për 14 ditë edhe nëse nuk shfaqin shenja gjatë kontrollit të autoriteteve në pikat hyrëse? As izolojmë, as më kap, as na kap parë. Jemi shqiptar, jemi të fortë. Vetë izolim duket pak si budallik. Po si do mbroheshin? Që të mos infektonit dhe personat e tjerë? Mos infektohet vetëm higjienën. Do të izoloheshim sepse edhe ne kemi familje, kemi fëmijë, do shkonim të merrim kontakt me mjekun patjetër. Ja u vetë izolove në shtëpi. Ti ke pjesëtarët e tjerë të familjes. Duhet të vetë izolohet e gjithë familja. Unë punoj tash, unë kam takime me njerëz. Si do ta zgjidh unë se di e kam apo se kam. Edhe unë sot që flas me ju kam 10 ditë që kam marrë nga Londra. Kalova në Greqi, e bëra tranzit e gjithë. Di unë Jemi të friksuar sigurisht, por nuk kemi çfarë të bëjmë. I prem biletat 3 muaj më parë nga Izmiri dhe donim të vinim këtu. Greqia konfirmon 3 raste me koronavirus. Përveç gruas 38 vjeçare që kishte mbërritur nga Italia, i prekur është edhe djali i saj, si dhe një rast i tretë në Athinë. Ndërkohë në Itali viktimat shkuan në 17. Rastet përhapen në Europë, ndërsa Arabia Saudite anulloi pelegrinazhin në Mekë. Ka mbritur në 17 bilanci i vdekjeve në Itali. Të prekurit janë 650 dhe për momentin vrulli i virusit duket se nuk po ndalet. Spitali Cremonës është thuajse në kolaps. Nuk kemi më shtretër, thon mjekët atje të alarmuar. Pulja shënoi dhe ajo rastin e parë. Shtrira e virusit vazhdon dhe tashmë ka mbritur në Danimark, Rumani dhe Estoni, ndërsa Izraeli po i kthen mbrapsht ata që shkojnë nga Italia. Zyrtarët e shëndetit publik në mbar botën janë përqendruar në marrjen e masave për të parandaluar përhapjen e koronavirusit të ri, i cili ka infektuar të paktën 82.000 vet në më shumë se 40 vende, që nga momenti i shfaqjes në Kinë në fund të muajit dhjetor. Shtetet e Bashkuara dhe Korea e Jugut pezulluan stërvitjet e përbashkëta ushtarake. Washingtoni lëshoi një paralajmërim të ri lidhur me udhëtimet, duke i këshilluar qytetarët amerikanë që të shmangin vizitat në Korenë e Jugut, vendi i cili ka raportuar më shumë raste deri tani pas Kinës. Kryeministri japonez Shinzo Abe ka bërë thirrje për mbylljen e të gjitha shkollave për disa javë. Arabia Saudite sa kaq vendosi të pezulloj përkohësisht hyrjet për pelegrinazhin e umras në qytetet e shenjta të Mekës dhe Medinës për shkak të frikës së përhapjes së mundshme të koronavirusit. Autoritetet saudite ja kanë ndaluar hyrjen në vende turistëve që vinë nga vendet me koronavirus. Ministria e jashtme atje tha se hapat po merren për të mbrojtur qytetarët dhe turistët, duke theksuar se këto masa janë të përkohshme. Në këto ditë kur nuk gjendet asnjë maskë në farmacitë e Italisë, apeli një vajze me leuqemi i ka prekur të gjithë në vendin fqinj. Na i lini ne njerëzve me imunitet të dobët maskat që dëmtohemi nga imuniteti për tokë prej kimioterapisë, thot ajo. Miq italian, ju lutem mjaft me ankesa dhe polemika, mjaft me makutërinë e dezinfektuesve dhe maskave. Farmaciti përgjigjen dhe atyre që si unë kam vërtet nevojë për to, por që tani nuk gjenden më. A ju duket e përshtatshme e gjithë kjo? Këtë apel të dhimbshëm e lëshoi një vajzë italiane e sëmur nga leuqemia, Elena Vakari, e cila thekson se ajo dhe njerëz të tjerë të sëmur kanë nevojë për maskat që praktikisht thuajse nuk gjenden më në treg. Unë e di që keni frikë, por është e qartë se koronavirusi nuk i bën gjë personave të cilët gëzojnë shëndet të plot, ndërsa mund t'i dëmtojë shumë njerëzit si unë që e kanë imunitetin për tokë prej kimioterapisë, thuhet në postimin e saj. Sipas profesor doktor Gerard Krause, ka disa modele llogaritje që tregojnë se masat kufitare nuk japin shumë rezultat në frenimin e kësaj sëmundjeje, pasi pjesa dormuese të infektuarve fillimisht nuk shfaqin asnjë simptom. Prandaj dhe kontrollet nga autoritetet e shëndetësisë nuk mund t'i identifikojnë dot. Kjo është arsyeja pse gjithmonë më shumë po i moshohet ideja së masave të higjienës si mbrojtja më e mirë, dhe këtu maskat dhe dezinfektuesit mund të japin një lloj ndihmese, edhe pse kryesorja mbetet larja rregullisht dhe me kujdes e duarve.
Fatmir Koleca, autori i vrasjes së dy fisht motor e vëlla në kodë Rëshen, ka vrarë veten. Pas ditën e sotme, Koleca ishte futur nëpërmjet pyllit në banesën e tij në Zejmen të Lezhës, ku policia e kishte lokalizuar dhe i ka bërë thirrje të dorëzohet, por ai ka refuzuar, duke plagosur edhe një efektiv të FNSH-s. Në pamundësi që autori Koleca i të largohej nga shtëpia e tij, ai zgjodhi që të jepte fund jetës duke u vetë vrarë. 2 ditë më parë, Koleca i kreu një krim të dy fisht duke vrarë në derë të shtëpisë së tyre në kodë Rëshen ish gruan e tij, Esmeralda Filopati, 36 vjeçare, nëna e 3 fëmijëve dhe vëllane saj Vledison Filopatin, 34 vjeç. Në vitin 2017, Fatmir Kolecaj u dënua me 10 muaj burg për dhunë në familje dhe armbajtje pa leje, ndërkohë Esmeralda, që u vra nga ish bashkëshorti, kishte një urdhër mbrojtje. Përveç dënimeve të ashpra, në Shqipëri duhet të ketë një database për të mbajtur nën kontroll të gjithë burrat që dhunojnë gratë e të cilët paraqiten rregullisht nëpër institucione. Ky është një nga propozimet e aktivistëve pas 2 vrasjeve në Rëshen dhe Durrës. Për 2 ditë rresht, opinioni shqiptar u shokua nga përmasat e krimit në familje, që rezultoi me 2 të vdekur, motor e vëlla në Rëshen dhe një grua në Durrës. Vitin e kaluar, Kombet e Bashkuara kanë bërë një studim që ka përfshirë vendet e Europës juglindore, ndër të cilat edhe ne, dhe ka arritur në konkluzioni që 70% grave dhe vajzave që nga mosha 15 vjeç kanë pësuar një formë të ndryshme të dhunës, që mund të jetë dhunë fizike, dhunë psikologjike, mund të jetë dhunë ekonomike, të tipit që ti kontrollon mjetet financiare dhe kontrollon jetën dhe zgjedhjet e grave dhe vajzave në këtë mënyrë. Disa deputete kanë depozituar pranë kuvendit propozimin për dënime më të ashpra për ata që ushtrojnë në dhunë në familje. Një dhunues do të dënohet nga 1 deri në 5 vjet burg, ndërsa nëse krimi përsëritet, agresori do të dënohet nga 2 deri në 10 vjet. Njëra nga zgjidhjet është edukimi. Ne duhet të heqim dorë nga edukimi i fëmijëve me rolet ndara. Vajzat kanë më tepër përgjegjësi, djemt nuk kanë tepër përgjegjësi, por djemt apo burrat kanë të drejtë të kontrollojnë jetën e vajzave dhe grave. Një tjetër mënyrë është që shkurajimi nëpërmjet dënimeve të larta. Një tjetër mënyrë shkurajimi është për të kontrolluar, duke bërë ndoshta një databazë të personave që janë dhunues, duke i ndjekur këta persona me psikolog, duke i detyruar ata të paraqiten vazhdimisht që të ndjehen pak a shumë të kontrolluar, të mos ndjehen të lirë të vazhdojnë të dhunojnë. 80% e kërkesave për divorc që paraqiten në gjykat kanë si shkak kryesor dhunën fizike, që në shumicën e rasteve bashkëshorti ushtron ndaj bashkëshortes. Për formasat e krimeve ne jemi me vendet e lindjes mesme, me vendet e Azis që kanë të njëjtin zhvillim me ne, me vendet afrikane, sidomos në qoftë se del nga qendrat e mëdha metropolitane në Shqipëri, je praktikisht në organizim tribal. Apeli i vetingut shkarkoi sot një antar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Besnik Këcani ishte konfirmuar në detyrë nëntorin e kaluar, por sipas komisionerit publik, vendimi i Komisionit të Pavarur të Kualifikimit ishte kontradiktor dhe jo bindës. Tashmë KLP mbeti me 10 antar. Vendosi ndryshimin e vendimit 84, datë 27/11/2018 Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, dhe shkarkimin nga detyrat të subjektit të rivlerësimit, zoti Besnik Këcani, prokuror në momentin e fillimit të procesit të vlerësimit. Qeveria e prokurorëve përballet sërish me efektet anësore të vetingut. Shkarkimi i Besnik Këcanit, i cili përfaqësonte në KLP vendin e një prokurori të rrethit gjyqësor, ka shkaktuar sërish vakum antarësh. Kjo do sjellë thirrjen e asamblesë së përgjithshme, që duhet të njoftojë prokurori i përgjithshëm Olsian Çela. Por shkarkimi i antarit të KLP-s është kthyer tashmë në një precedent. Sa kohë më herët, vetingu largoi nga drejtësia edhe 2 antarë të tjerë, Antoneta Sevdarin dhe Gentian Osmanin. Por ndryshe nga 2 ish kolegët e tij që ishin të pranishëm gjatë vendimit për shkarkim, Besnik Këcani e bojkotoi kolegjin e posaçëm të apelimit, ndonse ishte konfirmuar më herët nga shkalla e parë. Pasuritë e Këcanit u pani u bindse nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit, që rekomandoi apelimin. Në vijim, komisioneri publik hodhi pikpyetje jo vetëm ndaj një kontrate qiraje me një kompani, por dhe ndaj aplikimit për kredi të butë, gjatë kohës që Këcani mbante drejtimin e prokurorisë në Fier dhe ndërkohë kishte hetuar zyrtar të kësaj drejtorie. Por megjithse ish antari i KLP-s, Këcani kujtoi kontributin në drejtësi gjatë 2 dekadave.
Kolegji i posaçëm nuk i mori parasysh pretendimet e tij. Aktualisht Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka mbetur me 10 antar. Dhe kjo ente në fakt ka qenë me shumë zhvillime në fushën e drejtësisë. Sot u mblodhe dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor për të plotësuar vendet vakante në Gjykatën e Lartë, ku intervistuan 3 kandidatë, që të 3 në prag të emërimit si gjyqtar suprem. Ata u pyetën se si do të ulin stokun e dosjeve në këtë gjykatë. Ndjekim sërish Anila Hoxhën. Kur në Gjykatën e Lartë stoku i dosjeve ka mëritur në 35.023 çështje që presin për të gjykuar. 3 kandidatët që pritet të veshin tunikën e gjyqtarit suprem u intervistuan nga antarët e Këshillit të Lartë Gjyqësor. Dhe pikërisht ishte backlogu në Gjykatën e Lartë një nga pyetjet që shqetësonte edhe qeverinë e gjyqësorit. Nga njësia e shërbimit ligjor, kjo është një strukturë e re ngritur pranë Gjykatës së Lartë, e cila nëse do të riformatohet në kuptim jo të ndryshimit të ligjit, por të shtimit të numrit, mendoj që është një hap i mirë për të menduar për evadimin e çështjeve të shumta që ka kjo gjykatë. Numri i madh i çështjeve sot ka gjykata e Strasburgut, ashtu ka dhe gjykata e Bashkimit Evropian. Dhe po ata kanë gjetë disa zgjidhje them që ndoshta mund të jenë edhe efektive edhe për rastet konkrete. Mund të krijohet një seksion, një njësi e cila të analizoj, përkohësisht as gjithmonë, të analizoj grup çështje në bazë të institutit të drejtës i cili ka ardhur për interpretim Gjykatën e Lartë. Duhet vepruar me shqyrtimin e atyre që quhen emergjenca gjyqësore. Më pas mund të ketë një ndarje të fushave, duke angazhuar ndihmësat ligjor dhe duke i specializuar ato. Një shembull tjetër do të jepja Gjykatën e Lartë të Kroacisë. Stoku i lartë i çështjeve që ka pushtuar jo vetëm zyrat e Gjykatës së Lartë, por edhe ambientet e Gjykatës kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, u trashëgua jo vetëm për shkak të proceseve të stërgjatura, por edhe për shkak të vettingut, pasi Gjykata e Lartë humbi nga procesi i rivlerësimit 6 antar. Zoti Sokol Sadusha, Ervin Pupe dhe Ilir Panda do të marrin kolegjet civile, penale dhe administrative. Gara për drejtimin e Byros Kombëtare të Hetimit tashmë do të mbetet në pritje të vettingut. Komisioni i posaçëm SPAK njoftoi se pas intervistimit të 8 konkurrentëve do të vijojnë më tej përballjen vetëm 4 prej tyre. Konkretisht janë vlerësuar si më të mirët zëvendës drejtoresha e përgjithshme e policisë Aida Hajnaj, oficeri i ndërlidhjes në Itali Artur Beu, ish drejtori i policisë së Tiranës Ervir Hodaj dhe ish drejtori i Departamentit të Hetimit të krimit organizuar Idajet Faskaj. Për drejtimin e BKH-s konkuruan 40 pretendent, por tashmë filtrat e disa testave i kanë kaluar vetëm 4 prej tyre. Ministra e Drejtësisë Etilda Gjona ju përgjigj presidentit Ilir Meta, i cili përveç akuzave ka bërë edhe denoncim në SPAK për kallëzimin në prokurorinë e posaçme. Ajo thotë se është kulmi i një show presidencial. Pas akuzave që mori nga presidenti i Republikës, Ministria e Drejtësisë sqaroi në një dalje publike qëndrimin e saj. Etilda Gjoni cilëson akuzat e Metës lajthitje ligjore dhe shpjegon pse u botua në fletoren zyrtare vendimi i KED-s. Në një kohë që vendimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi i nënshtrohet mekanizmit zhbllokues pas kalimit të afatit 30 ditor, kur organi i martesës, presidenti, parlamenti, Gjykata e Lartë nuk e ushtron kompetencën e tij, ka të njëjtën fuqi ligjore ashtu si dhe dekreti presidentit. Dhe për këtë arsye duhet të ketë edhe të njëjtin formalitet në shpalljen botërisht të tij, që do thotë botimin në fletoren zyrtare. Gjoni i kujtoi presidentit se botimi nuk i jep fuqi juridike këtij vendimi. Pra nuk është botimi në fletoren zyrtare që jep fuqi juridike vendimeve të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, por vetëm i bën me dije publikut aktin që ka sjell ose do të sjell pasoja juridike. Ministria e Drejtësisë rezervoi të drejtën e shpjegimit ligjor për kallëzimin penal në SPAK të bërë nga Meta, por e komentoi atë si një show komik. Akuza se unë si ministër drejtësie apo stafi i Ministrisë së Drejtësisë me veprimet tona kemi kryer shkelje penale, është thjesht kulmimi i showut presidencial, një kulmim mjaft komik do thoja,